Së shpejti pritet të startojë edhe spektakli I madh I Big Brother VIP Kosova. E ndërsa nuk janë zbuluar emrat e të pranuarve që do të jenë pjesë e shtëpisë së famshme, dim që programin do ta prezantojë moderatori I njohur Alaudin Hamiti dhe në krah të tij do të jetë dhe Jonida Vokshin e ndërsa opinionist Olti Curri. Duke folur në një lidhje Skype për ABC-n e mëngjesit, moderatori tregoi se në fillim ju bë oferta për ta prezantuar I vetëm Big Brotherin, por më pas, bashkë me drejtuesit e televizionit vendosën që të merrnin edhe dikë tjetër dhe kështu zgjodhën Jonidën. Sipas Alaudinit, duaj një figurë nga Shqipëria, pasi tërheq audiencën. Në fakt, e kemi pasur këtë opsion që të jemi vetëm, por rrugës e kemi menduar bashkë me pronarët që të kemi, edhe dikën nga Shqipëria pasi klan Kosova. Është futur edhe në Shqipëri edhe për të tërhequr audiencën. Jonida është prezantuese shumë e mirë sepse kemi udhëhequr edhe çmimet Oscar me të. Thaj, kujtojmë se disa kohë më parë dhe Jonida ka folur mbi eksperiencën e re që e pret dhe momentin kur mori propozimin. Ftesën e mora për të qenë pjesë e projektit si fillim, e mora nga telefoni pasi ndodheshën në Tiranë, I hipa makinës me njëherë u nista në Prishtinë. E kam pritur me shumë qef, dëshirë dhe vlerësim këtë lajm. Jam nderuar të jem pjesë e këtij projekti kaq të madh dhe sigurisht do të shënjoj një pikë të rëndësishme në karrierën time. Pritet që të jetë një super spektakël që do të bëhet pjesë e çdo familje shqiptare deri në javët e fundit. Ndryshe përgatitjet. Përgatitjet janë drejt përfundimit dhe spektakli Big Brother VIP Kosova pritet që shumë shpejt në instruktimin për audiencën e gjerë, ku do kuflitet Shqip për mes klan Kosova e Art e Motion. Surprizat nga ky mega produksionin si di vjen për her të parë në Kosovë dhe të vazhdojnë. Teksa Alaudini do të jetë moderatori Big Brother VIP në Kosovë, Arbana do të jetë në Big Brother VIP Shqipëri në dhjetor. Në një intervist në ZA, Alaudini u pyet se cili ishte komenti I prezantuesës së formatit në Shqipëri në një nga takimet e përbashkëta të cilat kam pasur si përfaqësues të shteteve që e kanë licencën e formatit Big Brother. Me doza humori, Alaudini tha dhe I ka thënë: "Edhe ju këtu, prezantuesi njëri klan Kosova zbuloi më pas se Arbani I ka thënë që çdo gjë do të shkojë mirë nëse I përmbahen rregullave të patentës." Gjithashtu zbuloi se procesi I sigurimit të drejtave të Big Brother për Kosovën ka nisur në tetor të vitit të shkuar dhe është mbajtur sekret për muaj me radhë.